Kthehemi në studio për të vazhduar pjesën e mbetur të intervistës me zotin Metret Balia, drejtori ekzekutiv të shoqatës së bankave të Kosovës. Zotin Balia, mbetëm tek çështja e legjislacionit ose ndryshimeve në legjislacion, çfarë duhet tjetër të ndryshohet që ky sistemi bankar të jetë edhe më i mirë, domethënë që të jetë më atraktiv për investime, dhe një problem i cili ndoshta keni vërejtur dhe keni pasur ankesa tek shoqata juaj nga konsumatorët, kur prishja e historisë së tyre vazhdon të mbetet problem për 5-10 vjet, edhe përkundër faktit që ndoshta kreditët janë shlyer dhe po kanë mbetur një pikë zezë për ta dhe problem për të rimarë kredit, qoftë nëse ata kanë qenë garantues, qoftë nëse kanë qenë vetë direkt marrës të kredisë. A mund të ndryshojmë këtë çështje me ligj dhe që të mos kemi probleme të tilla? Po, është shumë e rëndësishme që fillimisht nga sektori, nga institucionet relevante publike që sponsorojnë draftimin e ligjeve, që të përfshihen edhe palët e tjera me interes, në këtë rast shoqata e bankave, nëse veç ligji i prek interesat e sektorit financiar, sepse shumë herë hasim në vështirësi në bashkangjitje në këto grupe punuese. Do më thanë, janë të mbyllura dhe nuk lejojnë shpeshe në fanjë që të i bashkangjitemi këtyre grupeve punuese. Dhe kjo me njëherë paraqet probleme se nuk mund të japim inputin tonë. Prandaj, është mirë që gjitha instancat që bëjnë draftimin e ligjeve të hapin mundësinë për instancat tjera, sidomos sektori financiar, sepse bart një peshë të madhe edhe sistemike për vendin. Dhe nuk mund të krahasohet me vendet tjera, sepse arsytimi është shpesh herë që... Ligjet copy-paste, për një shtetin, shtetin tjera. Po, edhe thojnë që nëse përfshijmë sektorin bankar në këtë grupë punues, duhet edhe sektorët e tjerë. Por unë mendoj që janë disa ligje që shpeshherë janë ekskluzivisht të ndërlidhura me sektorin bankar dhe duhet që të përfshihet në grupë punues dhe nuk mund të krahasohet me sektore tjera që ndoshta nuk e bartin një përgjegjësi publike si sektori bankar. E dyta është që ligjet në Kosovë kur të miratohen sigurisht konform direktiva europiane të adaptohen për vendin tonë. Shpeshherë po na vijnë ligjet të cilat janë të pa implementueshme në vendin tonë, ndoshta janë të implementueshme në vendet evropiane, në Gjermani, apo dikon tjetër, mirë por nuk janë të implementueshme këtu. Dhe po shohim një nguti për të miratu diçka që implementohet në një vend të bashkimit evropian, e që nuk, nëse mund të them, nuk i bjen tamam vendit tonë. Pra duhet të shihet cila është fuqia ekonomike e vendit tonë dhe pastaj të implementohen ligjet konform këtyre realiteteve. Për të mos hyrë në çdo ligj. Por kjo pyetja juaj që e parashtruat në lidhje me statusin e klientëve bankar, sa i përket kategorizimit të tyre të historikut kreditor. Kjo është rregulluar me ligje dhe bankat e respektojnë, do më thanë, aktualisht ligjin e fuqi dhe regulative në bankës qëndrore për raportim të klientëve si pas performansës e tyre. Mirë po ka raste që një klient i cili ka qenë në një kategori të ullë të historikut, ai e pastron kredinë, nëse mund të theme, e paguan kredinë në tërsi, dhe akoma vazhdon të mbetet në kategorinë e ullët dhe ka pas ankesa të shumta, edhe në bankat komerciale në përdekë dhe tyre, por edhe në bankën qëndrore ka pas ankesa, sepse qytetarët nuk i din shpesher ku të drejtohen dhe thjesht të kanë një problem që duhet zgjidhur. Fillimisht, mund të them që kjo nuk është një problematik e bankës qëndrore ekskluzivisht. Kjo është një problematik e kornizës ligjore në Kosovë. Bankat raportojnë ashtu si e marrin gjendjen faktike të klientit. Pra, nëse në momentin që nuk ka pagu kredin me kohë dhe ka qenë në vonesa, a i shkon në ullje të kategorive. Ligjin fuqi kërkon që a i historik të mbetet ashtu edhe pas këthimit të kredis, sepse për të vlerësu dhonjën e kredive të reja, bankat duhet ta kenë parasysh historiku në ati klienti në të kaluarën dhe thosë se nëse ka pas në një rast që nuk është pagu kredia. Pastaj mbi vlerësim të ati historiku, banka mund të vendosë prapë që të kreditoj atë klient. Kjo më varet nga analizat të politikat e brendshme të bankës se sa janë të gatshëm të marrin riskun me atë klient. Mirë po, unë pajtohem që ndoshta nuk është regullimi maj mirë i mundshëm për klientin, për konsumatorin, dhe ka hapsirë që të ndryshohet diçka në kornizën ligjore, ku do t'i jepej pak më shumë mbështetje klientit në përmirësimin e pasyrës të tyre
të historikut kreditor. Që do të thotë, historiku mbetet, pa tjetër, sepse është më rëndësi që të evidentohet se çfarë ka ndodhë, mirë po të ketë edhe një kategorizim të ri, ku klienti me një performansë të caktuar gjatë viteve, mund të vijë deri te një kategori e knaqshme dhe të vlerësohet si një klient i mirë për bankat. Po, e kemi tek çështja e legjislacionit, tham që sistemi bankar në Kosovë ka qenë realisht imun ndaj lëkundjeve që kanë ndodhur në botë, megjithatë lufta kundër terrorizmit është një çështje tjetër e cila do të thonë rregullohet me ligj normalisht dhe pastrimi i parave. Sa ka qenë imun sistemi bankar në Kosovë, ka pasur raste kur tendenca për financim të terrorizmit dhe pastrim parave përmes sistemit bankar në Kosovë. Realiteti i çështjes luftës kundër pastrimit të parave dhe kundër financimit terrorizmit ka marrë një hov shumë të madh në vitet e fundit në mbar botën. Siç e di, me zhvillimet e reja gjeopolitike është thënë një theksi veçantë në çështjen e luftës kundër financimit të terrorizmit, si dhe kundër pastrimit të parave. Mendoj që Kosova qëndron mirë në këtë aspekt. Kemi pas një ligj të kundër pastrimit të parave që nga viti 2004 dhe bankat janë shumë të kujdesshme që të raportohen të gjitha transakcionet e dyshimta, por edhe të kontrollohet klienti i cili e hap llogarinë bankare, të njihet me bankën dhe të evidentohet se kush është klienti. Megjithatë, mbetet ende për të bërë, siç thash, ka zhvillime të reja që kërkojnë një ngritje të pajtueshmërisë së bankave me këto ligje. Dhe për Kosovën si vend i vogël me kapacitete më të vogla, është më rëndësi që mos të kërkohen kritere shumë të ashpra në një kohë shumë të shkurt. Do të shkohet me faza të përmirësimit, në mënyrë që edhe banka të mund të përballojnë këto ndryshime që po ndodhin, që janë mjaft të mëthonse, por që të përballojnë dhe të adaptojnë me kohë sipas nevojës aktuale. Ka pasur tendenca që të financohet terrorizmi dhe të bëhen pastrim parave gjatë kësaj kohe në Kosovë? A ka pasur raste që janë raportuar në organet kompetente pranë hetuesisë dhe policisë? Patjetër që ka raste të shumta që janë të dyshimta gjatë transaksioneve, sepse në Kosovë ndodhin me miliarda transaksione brenda vitit, në miliarda pra të vëllimit, pra, që do të thotë se transakcionet janë të shumta dhe në mesin e tyre ka transakcionet të dyshimta edhe për pastrimin e parave, por edhe për financimin e terrorizmit. Dhe bankat e kanë për obligim që të raportojnë në një njësinë inteligjence financiare në Kosovë, e cila pastaj i trajton këto raste individualisht, i zhvillon hetimet dhe i bashkunon me hetuesin dhe me prokurorin për të qenë matutje. Mirë për roli i bankave është vetëm raportimi i tyre. Dhe matutje pastaj janë agjencitë shtetërore. Ka pasur raportimet e tilla dhe domethënë janë çdo ditë nëse ndodh ndonjë transaksion që është vetëm i dyshimt, nuk do të thotë që është aktualisht, por thjesht nëse ka ndonjë dyshim, bankat më njëherë raportojnë dhe pastaj mbetet agjensive që shtetërore që të bëjnë diferencimin mes atyre që vërtet ka diçka për të hetuar dhe ato që nuk paraqesin rrezik. Për fund, keni nisur një fushatë për edukimin financiar të gjithë atyre që dëshirojnë të marrin kredi, ndoshta edhe qëllimi ka qenë që të ketë edhe më pak kredi të këshia dhe të dinë se cili klient kur afrohet te banka për cila është arsyeja që ai do të marrë kredi ose cili është realisht ai qëllimi kryesor i kësaj fushate. Kjo fushatë është e sponsoruar nga bankat, vetë bankat komerciale, duke shprehë një interesim që ta kenë një klient i cili është i edukuar mirë për produktet që po i merr nga edhe shërbimet që po i merr nga bankat. Dhe në këtë kontekst ne tani kemi nënshkruar një marrëveshje me IFC-n e Bankës Botërore që të bashkëpunojmë në një projekt dyvjeçar në edukimin financiar të klientëve. Këtë vit kemi parasysh që të edukojmë dikun 3000 klientë të bankave, ku do të mbahen seminare të ndryshme nga bankat individuale me klientë të përzgjedhur të tyre. Dhe ideja është që ata të informohen për të drejtat e tyre gjatë kontraktimit dhe servisimit të një kredie, pra obligimet, por edhe të drejtat e tyre. Dhe besojmë që një klient i edukuar mirë është një klient i mirë për bankën. Kjo shkon edhe në dobi të klientëve, sepse ata shpeshherë ballafaqohen me terminologji që nuk e njohin, që është terminologji financiare, dhe ne kemi lansuar edhe disa fushata mediale në televizione të ndryshme,
ku po sqarohen në fakt terminologji të ndryshme dhe obligimet dhe detyrimet e klientëve bankor. Pra, kemi fushat mediale, kemi edhe seminaret të cilat po organizojmë bashkarisht me bankat për të ngrit nivelin e edukimit financiar. Gjithashtu kemi pas gjatë marsit edhe një aktivitet java ndërkombëtare e paras, ku kemi shku në për shkolla fillore dhe shkollat mesme në pothuajse tër vendin dhe kemi bajt ligjërata në lidhje me kursimet, me parimet e shpenzimeve të mençura, me kreditimin e mençur, ku klientët janë më të informuar në vendimet e tyre financiare. Zotë Balje, falemderit që ishit mësafir në Euro. Falemderit juve. Shikues të nderuar, kjo është e tëra bashkëdëshimi të premtë. Deri atëherë, mirëmbajtje.